për ata që të parët i përgjigje nevojës sigurisë të vendit dhe qytetarëve. Faleminderit. Mirë, tash është paraqitur, kush është në emër të Besnikut apo Bek Berisha? Urdhon? Faleminderit, kryetar. Unë pe nisi pak më ndryshe. Sho plot deputet që dalin edhe po na marrin fjalime që është Serbia ka bë krime në Kosovë, që është na kanë sulmu, na të pafajshëm, nuk o përgjegj kërkush. Po na e dim këtë këto konsekuenca, këtë historinë e dim. Po çka ka bën ministra e punëve të jashtme që spikallzon buc për këto sene? A ka shqiptar që e din që o denu na i herë, na i serb, apo o përgjegj për krimet edhe gjenocidin që ka bën Kosovë? E jemi me ty i kallëzu njoni tjetrit, qësh o Serbia e keqë, qësh o Serbia? Ku është ministra e punëve të jashtme? Kemi bëll njerëz në përbot, letë ju kallëzën ndërkomtarve, përsta kemi lyp një hetim të tret, ndërkomtarë, kredibil, leti kalzon botë se që ka ndodhë me poplin tonë, se për asë një masakër që ka ndodhë në Kosovë, për tri herë gjenocid nuk ka përgjedhë Serbia, kur? Shumë me letësi, me elegancë, jënë ka kalojnë edhe që situatë. Ju lutë shumë, më delni vlo, shkoni diku i kalzoni në për botë, më shna kalzoni në edhe. Tjetra, nasi individë, se pesho se ka herë të na, lidert politikë, sidomos, kanë qef mu vetë edhe për Maqedoninë, jo vishë për Balkanë, edhe për Evropë. Johan Menja si din mjë kalëzu botë që shë me organizu, shtetet e veta, ose bashkimin Evropian. Na si individ, në politikë, karrierën tonë, politike, jem dedikum për më dështu. Po sot që tu, kemi fuqi me nëresh një problem mja plëcu kushtet policisë të Kosovës. Pajtona me Antonin, për, une nuk i pata dy vota, se ja kësha qitë dhe ati tjetërit, jo veç Fadilit, se dy të ushtarë të që kësë dy djemë njërë. Pse, o ti djallë, një gëmë se ti nashtamenën që më të buaj gare, vishë më së mështime të arqë aty. Së më të bëjë gore, po së më të bëjë gore. Kryetara për ndërhyjë të unë. Desë fjallorin, deputat, qëtë si? Masë më ndërhyjë kërë të më të folë, që më të folë për i me. Që edhe një, në mi vatë një stokë është një rajon, nuk ka në ujë më pijë që një 23 vjetë. Edhe aty është një djallë, që shtu si ti, me rojë kur familja e ti gjohë për vend s'ka bo edhe merë shumë vota. Kujdes fjallorin, deputet. Sa e dënë, shkëni ma shtërën që ata qytetarë, ujë më piskan. Ju thëtë që një stra, mas një ove ja ulëshojnë me 17 shtatorë, 20 prill, që 23 vjetë ja o merë votat. I meqëm që shto, drejtore e arsimit, fatë këtësisht. Nashta është kuha e rancave, nashta kjo për ju zgatë edhe 10 vjetë. Na gudzojmë, se na kemë dështu si në karrierë politike, nuk gudzojmë me dështu shtetin, policinë tonë, që jo të ne qutë gjithë notën e të trujtë, e janë të rëzikumë se rëzikshmëria është ma e lartë, ta që matë me nëherë. Po që ka për në vynë përët mirujt kënë trapë kompira dhe, që ka për të një më bo? Jepja policisë tonë, bënja rogën e dini teqme, bënja pancirin me afat, që 15 herë shkon në shëpa aty jërë dzohet, jësë bërë. Faleminderit, tash jemi ashtë kohës së deklarimeve, zonja Kolçaku më vjen keq që në rëndë, por nëse e bëjmë përjashtimin me ju, du të bëjmë me gjitha grupet parlamentare, pra ndaj nuk po i hymë kësaj. Du të vetëm me pajtimin që të lasin gjithë pas të. Jo vetëm...
jemi jashtë kohës të trendit ditës, nëse grupet parlamentare pajtohen, atëherë... Vazhdojmë me kohën e qeverisë.